masu pikla, masu mërzit, sepse Allah është me neve. Kjo është jekini, bindja. Bindja fuqishme e një besimtari. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam hynin në shpellë, po Dri dhe Ebu Bekri nga frika se mos pe ulin kokën mushrikët për me e pa, në ishte dera e shpellës poshtë, edhe po të ulej koka, shihej pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Ebu Bekri po friksoj, i tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, qetësohu Ebu Bekri. Çfarë mendon për dy vetë që të tretën e tyre e kanë Allahun xhaleshanuhu? Edhe Allah e përmeni këndon në Kur'an, kur Zotit të regaj, ku shokut vetë për i thoshte, mos u pikla, mos u mërzit, sepse Allah është me neve. Kjo është jekini, bindja. Gjdo gjatë që të kesh aso bindje që buran nga imani, që as vdekja, as jeta, as risku, as gja, as moment i vdekjes, nuk ka me të ardhë rasisht. Ti jesh i bindur se ai i gjithfuqishëm që për ta kërra shahadet, ai ka në dorë. Ai është i gjithfuqishëm. Nëse do të arrinim kështu me e kuptu shahadetin, që të madhështinë Allahu xhaleshan me këtë bindje, me këtë yakin, na do të ishim njerëzit më fisnik, njerëzit më bujar, njerëzit më të edukuar, njerëzit më trima, më të guximshëm, më të vendosur, etj, etj, etj. Por ja që mungesa e kësaj pastaj i sjellë pasojat e tjera.